më shumë telashe për Donald Trump. Një juri e madhe ngriti të martën 4 akuza të reja ndaj ish-presidentit, pas hetimeve të departamentit të drejtësisë mbi përpjekjet e republikanit për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2020, që çuan në protestën e dhunshme të 6 janarit në Capitol Hill. Aktpadia përfshin akuza për komplot kundër Shteteve të Bashkuara, pengim të procedurave zyrtare, ndërhyrje ndaj dëshmitarve dhe komplot ndaj të drejtave të qytetarëve. Do të marshojmë në bulevardin Pennsylvania dhe më pas do të shkojmë në Capitol, aty ku do të përpiqemi t'i tregojmë atyre krenarinë dhe guximin që duhet për të rimar vendin tonë. 78-vjeçari reagoi në platformën Truth Social, duke pretenduar se prokurori i posaçëm Jack Smith po ndryri në zgjedhjet presidenciale të 2024-s, akuzë kjo e përsëritur edhe nga ekipi i fushatës së tij. Ky është shantazhim. Kjo është ndërhyrje në zgjedhje. Për prokurorin Smith, ai 6 janarit ishte një sulm i paprecedent ndaj demokracisë amerikane. Sulmi ndaj Kongresit tonë më 6 janar të vitit 2021 ishte një sulm i paprecedent ndaj selisë së demokracisë amerikane. Siç thuhet edhe në aktpadi, ai u nxit nga gënjeshtrat. Për muaj me radhë prokurorët e posaçëm sollën dhjetra dëshmitar para një jurie të madhe, nga bashkëpunëtorë të nivelit të ulët tek ish-zëvendës presidenti Mike Pence. Në deklaratën e shkurtër, Smith u zotua se do të kërkoj një proces të shpejt gjyqësor dhe theksoj se ish-presidenti duhet të konsiderohet i pafajshëm derisa të provohet fajësia e tij. Trump pritet të dalë para gjykatës në Washington ditën e njëjtë. Kandidati favorit i republikanëve për zgjedhjet e 2024-s përballet tani me 78 akuza në total në 3 çështje të ndryshme, përfshirë për manipulim të dhënave financiare dhe për vetësimin e dokumentave të klasifikuara.